Drysze. Orë të pak këtër atë situatën fantastike që ke kryuar në Big Brother, kur të erdi partnerin që kishe jashtë. Ajo, si ishe fantastike, ishe të mërshme. Ajo ishte horror. Si ishe nuk e mbaj mund, si ishte? A po... ishte futën, unë të tash dhe të më futën një qenë, për kishin futë bulldog. Ishte sajuar? Jo, absolutisht. Asë nuk e prisja fare. Të më thonë, prisim një... Ishte diskutuar futja e qenit, vogël, kafshë, dhe kështu, edhe kur hap derën unë që shifja poshtë. Mos mbita ai, kemi pasi qenet vogël, kështu, anash, kur doli bulldogu aty 2 metra me xham. Bulldogu i thotë partnerës, po propoj, po. Se ka qenë egër, domethënë. Ndryshe, Top Albania Radio.